Me rastin e një vjetorit të vdekjes së rektorit të parë të Universitetit të Tetovës, profesor Fadil Sulejmani, në Universitetin Shtetëror të Tetovës është mbajtur një konferencë shkencore me temë Veprimtaria shkencore dhe arsimore profesor Fadil Sulejmanit. Hapjen e kësaj konference shkencore bëri rektori i Universitetit Shtetëror të Tetovës Vullnet Ahmeti, i cili foli për kontributin që ka dhënë rektori i parë i USHT-s, indjeri Fadil Sulejmani. Kontributi dhe veprimtaria arsimore dhe shkencore rektorit të parë të Universitetit të Tetovës mbetet e pakrahasueshme, madje jashtëzakonshme, duke pasur parasysh rrethanat e kohës kur veproi ai. Vendosmëria, guximi intelektual dhe burëria ishin virtytet e personalitetit të tij. Në këto 2 dekada të kaluara në jetën shoqërore në Republikën e Maqedonisë, asnjë personalitet tjetër nuk zhvilloi aktivitet më të ngjeshur dhe më të pasur se profesor Dr. Fadil Sulejmani. Ai qëndroi pa epër deri në fund idealit të tij për arsimimin e gjeneratave të reja. Ndërsa organizatori i kësaj konference, dekani i Fakultetit Filologjik Fatmir Sulejmani, foli për rëndësinë dhe veprimtarinë e profesorit Fadil Sulejmani. Historia një shumë njerëz që kanë bërë dhe bëjnë vepra të mëdha, për janë të rrallë ata që u vënë vull kohrave me vepra të pavdekshme të rëndësisë së veçantë, si kjo profesor Fadilit, personaliteti që me aktin e themelimit të këtij tempulli kurorëzoi idealet sekullore dhe bëri realitet ëndrrën e mirë pishtarëve të arsimit që ikën syqel nga kjo botë pa pasur fatin t'i gëzohen ditës së sotme. Si një mik i tij, fjalën përshëndetse pati edhe Lazim Destani, i cili foli për momentet e rëndësishme që ka pasur me mikun e tij Fadil Sulejmanin. Me kënaqësinë më të madhe pranova ftesën dhe jam i gëzuar që sot jam në këtë ambient të ngrohtë akademik. Ku po mbahet kjo konferencë shkencore kushtuar aktiviteteve dhe veprimtarisë së profesor Fadil Sulejmanit. Si kushri, bashkë fshatar dhe mbi të gjitha si njeri shumë i afërt me Fadilin, ju falenderoj ju iniciatorëve të kësaj konference shkencore, si dhe ju studiusve që me kumtesat tuaja shkencore po jepni kontribut për ta mbajtur lart figurën e shquar të Fadil Sulejmanit, i cili së bashku me mbështetësit e tij bën përpjekje të paqmueshme për themelimin e universitetit dhe për avancimin e arsimit shqip në përgjithësi. I uroj punë të mbarë kësaj konference shkencore që i bëri nder emrit të themeluesit dhe rektorit të parë të këtij universiteti, profesor Fadil Sulejmanit, i cili sapo mbushi një vit që u nda nga jeta. Konferenca gjithashtu e nderon edhe Universitetin e Tetovës, arsimin shqip dhe familjen e profesor Fadilit. Një letër për kujtimet e tija që i kishte kaluar bashkë me të ndjerin Fadil Sulejmanin kishte shkruar miku i tij Lazim Destani. Të ndjekim një pjesë të kujtimeve të tija. Një ditë e vizituam bashkë në shkollën në të cilën mësonin shumë fëmijë shqiptar, disa prej të cilëve kishin nisur të harrojnë gjuhën shqipe. U prek shumë dhe i brengosur më tha: Lazim, duhet të organizojmë një takim me të gjithë shqiptarët e Stolbergut. Duhet ju përcjell diçka të rëndësishme. Unë me njëherë e nisë organizimin e takimit dhe një ditë u mblodhën shumë kurbeqarë tanët. Në këtë takim Fadili qortoi për kujdesin e pamjaftueshëm ndaj fëmijëve dhe u uzoi që fëmijët e tyre mos ta harrojnë gjuhën e nënës, gjuhën e bukur shqipe. Shqiptarët e tubuar e njihnin mirë profesor Fadilin dhe u besonin fjalëve të tij të mençura. Fadil Sulejmani është ndarë nga jeta në orët e para të mëngjesit të 11 shkurtit të vitit 2013 në moshën 73 vjeçare. Ai ishte themeluesi dhe rektori i parë i Universitetit të Tetovës në vitin 1994. Lindi në fshatin Bozovc të Tetovës, ndërsa ka doktoruar në Prishtinë në fushën e albanologjisë.